Kemi mësuar pjesë të pandryshueshme të ligjëratës, ku një ndërtohesht edhe lidhza. Çfarë është lidhza? Lidhza është pjesë e pandryshueshme ose fjale pandryshueshme e cila lidh dy gjymtyr apo dy pjesë të një fjalie. Le të ndërtojmë një fjali ku që lidh dy gjymtyr. Këto dy gjymtyr mund të jenë kryefjalë, kallëzues, kundrinor, rrethanor, përcaktor. Në shtëpi dhe në shkollë ai kishte të njëjtën sjellje. Në shtëpi, në shkollë, i ka lidhur pikërisht lidhza bashkërenditëse shtuese dhe ka lidhur dy rrethanor vendi. Pra, në këtë rast themi që lidhza ka lidhur dy gjymtyr. Le të ndërtojmë dhe një fjali tjetër ku lidhza lidh dy gjymtyr, çante dhe qeshte prej gëzimi. Çante, qeshte, lidhza dhe ka lidhur dy kallëzues. Tani, lidhza lidh edhe dy pjesë fjalie. Për shembull, ai punonte gjatë gjithë ditës dhe gjatë darkës ai pushonte. Ai punonte gjatë gjithë ditës është pjesa e parë dhe gjatë gjithë darkës ai pushonte është pjesa e dytë. Ne shikojmë që lidhza dhe ka lidhur dy pjesë fjalie. Në këtë rast kemi të bëjmë me një fjali të përbërë me bashkërenditje ku pjesët janë në raporte barazie, pra janë nuk varen nga njëra tjetra. Tani, ne themi që lidhzat si pas ndërtimit i kemi të parme e të përngjitura si dhe shpreje. Të parme janë lidhzat e, dhe, edhe, por, po, apo, ose e të tjerë. Këtu bëjmë pjesë edhe ato lidhzat që kanë ardhë nga ndaj foljet, nga për emrat, nga pjesëzat. Për shembull, ne do marrim fjallën ku. Fjallën ku ne mund të përdorim si ndaj folje pyetëse. Ku shkove dje? Në këtë rast ku është ndaj folje? Mund të përdorim shumë mirë edhe si lidhës. E gjetëm aty ku e kishim lënë. Në këtë rast është një lidhës në nërënditëse që ka lidhur, pra pjesën kryesore e gjetëm aty dhe pjesën e varur e kishim lënë. Gjithashtu po marrim dhe fjalën që. Fjala që përdoret si lidhës u vendos që të shkonim atje. Në këtë rast është lidhës. Përdoret shumë mirë dhe si përimo lidhor, ku kemi thënë kush zëvëncohet me i cili dhe e cila. Për shemo, ai që foli ishte shumë i përgatitur, ai i cili foli pra ishte shumë i përgatitur, përdoret dhe si pjesës e hëngri që të gjithë ushqimin. Kur përdoret si pjesë, do të thotë që ne mund të heqim nga fjalia dhe fjalis nuk i prishet kuptimi e hëngri të gjithë ushqimin. Po marrim edhe fjalen a. A përdoret edhe si lidhës edhe si pjesës. Si pjesës është pjesës pyetëse. Për shembull, a do të shkojmë atje? Është edhe si lidhës dovish. Atë nisemi që tani. Tani, siç e thamë, pra deri tani folën për lidhzat e parme dhe lidhzat që vijnë nga ndaj foljet, pjesëzat dhe për emra dhe pamë që njëjta fjalë na del si klas fjalë të ndryshme, për shembull ku doli edhe si ndaj folje dhe si lidhës, që si për emër lidhor, si lidhës dhe si pjesës, a si pjesës edhe si lidhës. Kemi edhe lidhzat e përngjitura deri sa, deri plus sa, se sa, se plus sa, nëse, në plus se, mirë po, mirë plus po. Kemi edhe lidhzat të cilat janë lokucione ose shprehje lidhëzore që përbëhen nga 2 ose 3 fjalë, jo vetëm që, por edhe me qëllim që, si do që, sa do që, me kush që, e të tjerë.